Qështja e aludimit, apo e fjalve me dy kuptime. E fjalve me dy kuptime. Si është e kjo? Muslimani nuk duhet merret me këso fjalë, do më thënë të folish disa fjalë që kanë dy kuptime. Me qëllim që ta mbash atë personin asandej askandej, me të cilin folën të. Edhe mos e dije se ka cëllë, çfarë qëllimi ke ti. Muslimani nuk duhet të merret me këso fjalë. Por, ka raste për shembull ku thot lejohen disa gjëra të tilla, kur bien hall me dikën për shembull. Dikush nuk lën rahat. Edhe çdo ditë, ka dy tre herë ndëjtët për shembull vën telefonin për shembull ta bën. Cingro, apo zilën e derës, edhe ti, qka thu, baba ote, jo nuk është për shembull thush. Por, përsëri thot nuk do thush, jo nuk është, po do të mundohesh një fjalë të thush që ka di kuptime, në këtë rast. Pra, shqyqo mua ka xhamia për shembull. Shqyqo mua ka dalë bje fjala me shokët e vetë. Kafe. Po, në këtë aspekt, nuk duhet që të thëmë kafe, se muslimani nuk duhet të hargjoj kohën dhe më thënë atë. Po, shqyqonë në bibliotekë më ka shku. Anë gjë që nuk e bëjmë ne, për fatë kjeqë. Më ka shku në librari, ble libra.